Një dron ka arritur të fusë në ambientet e brendshme të burgut të sigurisë së lartë në Peqin, telefona smart, drogë dhe fisha karikimi. Drejtoria e përgjithshme e burgjeve tha se droni ka fluturuar në 100 deri në 150 metra lartësi dhe për 1 minutë e 20 sekonda ka lëshuar në ambientet e jashtme të burgut, dy pako me mjetet e palejuara. Në një njoftim për mediat, drejtoria e përgjithshme e burgjeve shprehet se pas kontrolleve, në dron janë gjetur celular, 8 fisha dhe cannabis sativa. Të gjitha këto u zbuluan pas kontrolleve të detajuara të policisë së burgjeve. Ndërkohë, një grup i posaçëm hetimor i drejtuar nga Prokuroria e Elbasanit është ngritur për të hetuar se kush janë dërguesit dhe kush është porositësi i këtyre sendeve të jashtëligjshme. Ky është rasti i dytë në pak kohë që dronet hidhen në perimetrin e burgut për të dërguar sende të tilla. Rasti i parë ishte ai i burgut të Burrelit, për të cilin policia ka edhe një autor. Rikthehemi të dashur miq për të vijuar me argumentin që prezantuam edhe pak më herët. Zoti Basha, sa na shqetëson fakti që brenda një kohe shumë të shkurtër dy drona janë evidentuar mbi dy burgje të sigurisë së lartë në vend. Po është faktikisht një shumë shqetësuese për shkak sepse institucionet e vujtjes dënimit janë institucionet të sigurisë së lartë dhe janë shumë të ndjeshme ndaj këtyre rreziqeve të reja të cilat po shfaqen gjithmonë më shumë. Dronët janë unë e quaj armë për mënyrën se si përdoret nga grupet kriminale dhe në shumicën e rasteve dhe nga ana ushtarake është kthyer në një armë të efektshme dhe po e quaj si armë, është një armë në duar të krimit, tepër e rrezikshme pasi e përdorur në këto institucione dhe nga grupe të cilët përpiqen që nëpërmjet këtyre pajisjeve të arrijnë qëllimet e tyre, qoftë futjen e sendeve të ndaluara brenda regjimit, por ajo që e rëndon akoma më shumë transportin e mjeteve dhe pajisjeve që mund t'ju vinë ndihmë për të cënuar elemente sigurisë dhe për të ndihmuar drejt një arratisje të mundshme, sigurisht që e bën këtë fakt shumë të rënd, shumë të domosdoshëm nga këto institucione për ta vlerësuar seriozisht dhe për të bërë përpjekjet maksimale në mënyrë urgjente. Zoti Basha, hap një klap këtu, sepse pikërisht e kjo që thoni ju që institucionet duhet marrin masa, informacionet më të fundit thonë që drejtori i përgjithshëm i burgjeve të Shqipërisë, Klevis Qose, në Komisionin e Sigurisë foli edhe për ngjarjet e rënda të ndodhura në burgun e Burrelit edhe të Peqinit, por nga ana tjetër edhe për ngjarjen që ndodhi kemi diskutuar në këtë studio në dhjetor në lidhje me vrasjen që ka ndodhur në Peqin ku një i burgosur marrë me zjarri pistolet godet pra një të burgosur tjetër dhe sigurisht që qose hetimet ende nuk kanë përfunduar, midis të tjerave thot flet me tone të ashpra për masa që duhen marrë në lidhje me, sepse lajmi është në përditësim në lidhje me gjithsa po ndodh dhe që vënë në pikë pyetje e sigurinë në burgjet. Unë kam ngritë të shqetësimin e përdorimit të dronëve, sepse dronët janë kthyer në përdorim në masë, janë teknologji e lehtë për të përdorur nga çdo lloj qytetari dhe nga çdo lloj personi i cili kërkon të marrë një shërbim nga kjo pajisje. Janë më mira dronë në Shqipëri, po të flasim pasaj për përdorimin botëror, janë me dhjetra mira dhe qindra mira dronë të cilët janë sot në përdorim. Bashkimi Evropian ka bërë një ligj në fillim të këtij viti për mënyrën se si do funksionojë dhe kush do marrë licencë. Ideja është që sot gjithkush mund të siguroj një pajisje të tillë. Gjithkush mund të ketë një dron të tillë, gjithkush mund të bëjë një tentativë të tillë. Unë nuk jam dienit sepse ky informacion që ju thoni besoj se është i tanishëm, por unë kam mbi një vit. Kam mbi një vit që unë kërkoj dhe kam ngritur si shqetësim rrezikun që vjen nga këto pajisje. Duke marrë edhe si shembull ato që ka ndodhur në institucionet e tjera, siç është Italia, ku droni u përdorur për të dërguar pajisje për t'ju ardhur ndihmë një arratisje në një institucion të vujtjes dënimit në Itali, e njëjta gjë mund të ndodhi në Shqipëri, pasi dronët janë tepër praktik për të ofruar mundësi dhe sende me qëllim që të thyhet dhe të cënohet siguria. Po, dronë mund të kenë të gjithë të qështja që dronin mund të blenë, se ju thate me shifra, dronë mund të kenë gjithë të qështja, ka një sistem antidronë në burgje, në këto institucione. Unë kam thënë shumë herë dhe e them dhe tani, dhe është një sistem që mundohet të ndërpresi valet brenda këtyre institucioneve. A, ka një sistem të tjo? Po, ka. A, është asë është funksional të zdita them, po që ka. Është një sistem, por ka patur problematika, si që është edhe këtë 313 ka patur problematika banorët të zonës për shkak të lokacionit ku ndodhet kjo institucion e shumë afër qendrave të banuara, ka ngritë qetësimin që ka penguar komunikimin me telefon. Për shkak të bukurisë të valve. Por ka një mundësi tjetër. Ka pajisje antidron,
të cilët mund të e luftojnë 100% rrezikun nga këto pajisje, nuk janë shumë të kushtueshme dhe me një sasi, domethënë sa mund të themi ne, duhet parë, pastaj shërbimi që duhet mbajt, por nuk e kalon koston e vendosjes 250.000 euro për gjithë ato institucione që paraqisin rrezikshmërisë, nuk janë gjithë institucionet që duhet pajisen me këto teknologji, por pra, me 250.000 euro për gjithë. 250.000 euro ti mund të bësh 5 nga burgjet, një teknologji e cila është i reziston të teknologjisë më të fundit të këtyre dronëve. Ajo është thjesht, nuk pengon edhe në qendrat banuara. Ajo është me valë, të cilat në një perimetër kur futet pajisja 2 kilometra, ajo e sinjalizon këtë gjë, dhe në përmjet një arme, është një si një loj arme, e thith, e komandon, dhe bën ulje të komanduar pra, të dronit. Një nuk po flasë për pajisje shkatruese, me reze lazer e gjatë. Pra pas ka një sistem që mund të pengoj futin e dronave, por sot... Jo, ka. Ne nuk e kemi, apo jo? Ne nuk e kemi edhe ne... Nuk e dia ekziston, me thëmë drejtë. Me gjithatë... Jo, nuk e dia... Nuk e ekziston të ekzistone tona. Këtë duha këtë banga e Shqipërisë, këtë duha banga e Shqipërisë, këtë duha këtë spaku. Provot ngresh një dronë për shumë... Ekziston si teknologi, të zoti Basha, por që mund të implementohet në buqë tona. Të gjitha institucionet... Sagrada Familia të vjen një njoftim që ule dronin se nuk lejohet për shkak terrorizmit, e më thënë thash, to pa i se ekziston, po nuk e di në i kanë, apo jo, nuk kam informacion. Në Shqipëri nuk i kanë, dhe është i vënuar, është i vënuar institucioni, nuk po them për drejtorin, se këtu drejtorat ndrohen dhe çdo 3 muaj, por institucioni, Ministria Drejtësisë, është vënuar për të marrë masa, pasi sidomos institucionet e vujtjes dënimit paraqisin një rrezik të jashtëzakonshëm krahasim me çdo lloj institucioni tjetër, nëse arrihen të thyen elementet e sigurisë dhe të kemi një precedent si ai i Peqinit apo ndoshta edhe më të rënd ku të jetë mundur të largohen personat që të vujnë dënimin me rritjen e efikasitetit të strukturës së drejtësisë dhe vendimeve gjyqësore, sepse kemi patur edhe një problem që deri tani arratisja janë bënë nëpërmjet gjykatave, duke përfituar edhe duke dhënë vendime të cilat her pas here ne kemi parë që duhet ishte në burg por bën vrasje. Dhe tani që nëse do të forcojmë elementet e gjykatave të drejtësisë, duhet forcojmë edhe elementet të sigurisë, sepse pastaj e gjitha kjo energji e harxhuar për të u arratisur nga gjykatat do të shkojë në këtë drejtim për të marrë dhe në posedim pajisje të cilat do t'ja bëjnë të lehtë arratisjen. Sot i bashkë do të ftonim në bisedë edhe dy personazhe të tjerë, të cilët do të na bashkojnë në këtë diskutim që kemi ngritur tashmë. Jemi në një komunikim të drejtë për drejtë me Skype me zotin Ibrahim Bejo, ushtarak, ish drejtori burgu. Zoti Bejo, përshëndetje. Përshëndetje juve, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve, jemi gjithashtu dhe me avokatin Arber Hoxha. Përshëndetje avokat. Përshëndetje, faleminderit për ne. Zoti Bejo, e nisim bashkë argumentin e kësaj bisede që tashmë e kemi shtruar në studio. Nuk e di se si e keni parë ju këtë ngjarje dhe sa shqetëson sot siguria e burgjeve dhe fakti që është cënuar perimetri i një burgu të sigurisë lartë në vend. Praktikat e futjes së lëndëve të ndaluara, siç është droga, pasi mjetët telefoni nuk quhet mjetin të luar në vërburje, pa të ndërbështi, pa edhe telefoni gjithashtu, kanë qënë të vjetra. Unë bajmën në vitin 2019 në burgur e Shënkollit në Lejsh, është tentuar të futeshin tre aparate celular dhe një sasi droge, dhe për këtë rast janë ndaluar dhe tre personat të cilat janë gjetur në distancë. Po në që mënyrë, cila ka qenë rruga e tentativës, sepse tani flasim që teknologjia ka avancuar edhe janë gjetur rrugë më sofistikuar atë futjes së këtyre letemi mjetet të paligjshme. Po flasë për dronët. A, për dronë, edhe në atë ko. Për dronin. Dronë, është tentuar të futen me dronë, tre telefonat celular dhe i sasi lëndë narkotike në burgun e Shënkollit në Leqë. Flasë në vitin 2019. Kur ka qënë në fillime e saj teknologjia e përdorimit të dronëve edhe për qëllimit të tila kriminale. Fakti që në burgun e Peqinit janë është tentuar të futej, ashtu si në burgun e Borelit, sendet ndaluara në përmjet dronëve të regon që në farë mënyre është rritur edhe janë rritur masat për forcimin e sigurisë në drejtim të kontrolit dhe të ndalimit të futjes në përmjet personave që kanë kontakt në burgun. Po ju keni informacion, zoti Bajo, si realizohet e gjitha kjo, pra deri në këtë moment nuk ka informacion nëse ka një sistem antidron në burgje. Si është vënë në DNI
në rastin nuk ka, zoti Basha thot nuk ka, po si është vënë në dieni të prezencës së dronit edhe në burgun e Burrelit që ju thoni, fakti që është neutralizuar në kohë është një shenjë mirë. Tashi unë nuk kam dieni të veçantë për sa i përket teknologjisë përdorimit të dronëve, por di këtë gjë që është bërë një mjet sot që e përdorin në të gjitha gjërat, në për dasma, në për koncerte, në për ndeshje futbolli etj. Pra është një mjet shumë i zakonshëm për të përdorur. Dhe nuk ka asnjë lloj dyshimi nëse dikush ka një dron dhe i afrohet edhe në burgut, edhe fillon edhe e përdor dronin atje. Por s'ka çudi, po. Un dua të lëvizoj një gjë që sa më shumë shtohen përpjekjet për garantimin e sigurisë në bushe, aq më shumë perfeksionohet mënyra të tjera, të cilat kërkojnë që të arrijnë me çdo kusht atë qëllimin përfundimtar që kanë për t'i futur këto send ndaluar në burgje. Në qoftë se në burgje do të ishin hermetike, atë do të ishte gjëja më e mirë që e mundshme që do ndodhte. Por kjo gjë asnjëherë nuk mund të ndodhë përderisa është një luftë e vazhdueshme midis përpjekjeve për të ndaluar futjen e sendeve ndaluara dhe nga ana tjetër dhe qëllimit që kanë grupet kriminale për ta vazhduar aktivitetin e tyre. Pa duhet na ngushtoj kjo zoti Bejo që është një luftë e vazhdueshme krimi nga njëra anë dhe edhe shteti nga ana tjetër, duhet na ngushtoj kjo? Jo, kjo neve nuk duhet na ngushtoj, sepse po tham që duhet na ngushtojnë, atëherë neve duhet ta ulim atë kërkesën edhe përgjegjësitë tona lidhur me zbatimin e detyrave që kanë në institucionet e vojtjes dënimit. Por është një gjë e mirë. Shoh, neve na janë futur sende nga personeli brenda. Të paktën në një farë mënyrë kjo është minimizuar. Është jashtëzakonisht e rrezikshme kur i fut sendet personeli brenda. Tashi kanë ardhur këto pajisjet me dron. Këto, edhe këto pajisje, të cilat edhe këto lëndë të cilat këto materiale të ndaluara, të cilat futen për burgje, përsëri do të futesh në brenda tek të dënuarit nëpërmjet punojësve të policisë. Qëllimi tashi aty është që droni i cili ka lëshuar këto sendet e ndaluara në fushën e futbollit, nuk do të merresh nga dënuari, sendet do të merreshin nga punojësit e policisë, jo nga ndaluarit. Sendet do të merreshin nga punojësit e policisë dhe do të çoheshin atje ku kishte. Ky është rreziku që do tashi, se patjetër ka një bashkëpunim. Ka një bashkëpunim me disa atyre që përdorin dronin dhe atyre që e marrin dronin në tetë të darkës, të lëshoj sendet ndaluar, se ndaluar të rinë gjithë natën jashtë. Dhe në mëngjes të shkoj të marrin personi i cili është interesuar për ato sende ose diku i futur nga ana ti, është e vështirë. Pra kjo gjë bëhet përsëri me punojësit e policisë burgjeve, të cilët nuk kanë mundësi, sepse në çdo institucion ka element kriminal, edhe në policinë e burgjeve ka element kriminal. Kriminaliteti vjen për shkak edhe të pamundësisë të tyre për të siguruar dhe garantuar disa standarde minimale jetese për vete dhe familjen e tyre, por vjen edhe për shkak sepse në ato infiltrojnë persona që kanë kaluar kriminale ose janë të lidhur me krimin etj. Në radhë, dhe këta janë pikërisht kontingjenti i cili merret dhe shfrytëzohet nga këto grupe kriminale për të bashkëpunuar për të arritur qëllimin e tyre fundimtar që ata kanë lidhur me futjen e sendeve ndaluar në përburgje. Të pyesë pak edhe avokatin ta përfshin në bisedë. Ishte argumenti Andri para se të kaloj fjalën tek avokati, zoti Bejo, për të kuptuar pak të lidhjen se si bëhen këto ndërlidhjet nga brenda burgut me eksponentët që bashkëpunojnë jashtë, pra cila është ura e lidhjes, pra dhënia dhe marrja e informacionit që më pas dërgohen këto mjete e pajisje, le të themi mallra të paligjshme. Shikon, në çdo nuk ka në një vështirësi të madhe nëse duhet punuar. Drejtori thotëm i burgjeve ka qenë drejtori i shërbimit të kontrollit të brendshëm burgjeve, por nuk mbaj mend që nga ana e shërbimit të kontrollit të burgjeve, brendshëm burgjeve, të jetë filluar ndonjë hetim lidhur me vëmëtari nëse mbi aktivitetin kriminal të ndonjë punojësi policie përpara se ndodhë një ngjarje e zakonshme. Nuk është vështirë për të provuar tashi që nga i gjetë ardhurat X ose Y për një jetë të mirë, shumë më të mirë se sa ai ka të ardhurat që merr. Pardoni, toni me këtë balanc që sa raste ka. Pa, me këtë dua të them që pikërisht këto raste duan luftuar drejtori i burgut dhe shefi i policisë nuk mund të zbulojnë aktivitetin kriminal të punojësve se çfarë bëjnë ata jashtë orarit të punës. Duhen shërbime të caktuara të inteligjencës, të cilat japin informacion për persona të veçantë, të cilët përbëjnë rrezikshmëri dhe duke goditur këta persona të cilët përbëjnë rrezikshmëri qoftë nëpërmjet kur ka dyshime, qoftë nëpërmjet ndalimit, do të thënë transferimit tyre, ose në qoftë se ka provat mjaftueshme nëpërmjet ndalimit të tyre, nënshkrimit të
hetimeve në kushtet e arrestit në Burg e tjera në radhë, do të bënte diçka më, do të jepte efektet e veta, sepse gjithmonë tashti janë njerëzit të cilët punojnë brenda në përburgje që kanë pjesë në aktivitetin kriminal. Dy gjëra, domethënë se mos ti bëjmë edhe un punojësit e policisë, ne i kemi patur aty në varësi dhe ne dim kushtet e vështira që punojnë, e dim sakrificën që bëjnë dhe plotësisht i bashkohemi me thirrjet e tyre her pas here që nuk janë publike për t'ju ardhur në ndihmë në mënyrë që institucionit të rrisë rrogat, kthej vëmendjen ndaj tyre dhe të kthej dinjitetin. Sigurisht që unë e mendoj dhe unë që janë prej e lehtë për t'u bërë bashkëpunëtor më shumë të krimit sesa për të ndihmuar sigurinë, por për hir të vërtetë nuk është se ka patur raste të shumta ku janë konstatuar punojës policie që janë të përfshirë. Raste sporadike ka, edhe në rastin konkret kur rasti i Peqinit që mund të jetë hedhur droga me dron dhe nuk është e thënë që mund të merret nga punojës të policisë, pasi ambienti brenda institucionit, por edhe jashtë institucionit, varësitë të kategorisë të dënuarve, punohet, mirëmbahet, pastrohet nga dënuarit të cilët e rregullojnë gjithë ato. Aty mund të jenë edhe të dënuar të cilët janë të punësuar brenda këtij institucioni, të cilët mund të jenë të në bashkëpunim me këto grupe që tentojnë të fusin. Dakor, po, zoti bash kuptohet që qartazi ka një koordinim të mirë të veprimeve, sepse sigurisht që koordinimi nuk merret vetëm nuk dua, sepse a ne nuk kemi informacion të plotë herë se kush është. Patjetër, ngjarja është duke u zbatuar. Nëse do bëjmë analizë, mund t'i bëjmë analizë të dy. Koordinimi duhet të ketë. Ai ato do të burgosë një koordinim se nuk niset. Mund të jetë edhe një që mund të bëj takime, nuk është dikush jashtë që menaxhon. Çfarë grupimi duhet të jetë i madh ose të ketë një kokë koordinim informacioni brenda burgut me informacionin jashtë minimumi me shtat qese tani një sekond e diku më vjen keq me fjalën sensi kur flasim gjithmonë flasim ndoshta mundet. Kryesisht, kur flitet për policinë, du të flasësh me raporte. Nuk mund të flasësh, zoti Basha e di shumë mirë. Nuk mund të flasim, do bëhet kjo dhe ndoshta do na duhet. Jo, flitet me raporte. Mbani mend ju, për shumë, se ku, cënohet siguria në përburqe, nuk flasim për element familjar që kanë futur në përmbathje apo në ushim dy qese drogë, se kjo nuk është raporti. Po flasim gjerësisht, ku cilat janë rastet, rastet më të rënda që ka ndodhur, ishte rasti para 8 muajve më parë që u fut pistoleta që shkaktoi vdekjen një dënuari, ka qenë dhe rasti para 10 vitesh Drenov, po 10 vite, na duhet 10, shkojmë 10 vite përpara, mundesh të bëja një research, më fal, të bëja një research, po të merra vesh e anaratisur sa të burgosur. Pra në 10 vite kemi dy elemente. Tash përgjigje. Jo, ti nuk ta vesh aty më. Zoti, nuk e kisha me ty më. Fjalën avokatit. Ja, nisë vetë ta mbaron Andri, të lutem. Pastaj avokati, se avokati ka kohë pret. Ideja është që ta mbaroj tamam se kur e nis kam qejf ta mbaroj. Nuk e kam fjalën tek ato. Gjithë flasin për raste sporadike. Kur të flisni, keni përgjegjësi, flisni me raporte. Pra, shitë droga, sa shitur. Sa janë të arrestuarit, sa janë të arrestuarit, sa drogë qarkullon në treg, sa nuk qarkullon, sa është përdorimi nga fëmijët, sa nuk është përdorimi nga fëmijët. Cilët janë rastet në përbuqje, rastet nuk keni. Mund të jemi, mund të themi nga rastet që s'ka, jo se nuk munden, po ndoshta edhe nuk duan, po ta them, ata që bëjnë këto lloj, janë kryesisht element me vepra penale të rënda, kryesisht që bëjnë këto vrasje ose arratisje. Nuk merret njëri në asnjë në burg të Shqipërisë që është dënuar me 10 vjet që të tentoj të arratiset nga burgu sepse nuk ka qare, se i do me dalë sa më shpejt nga burgu. Pra kur të flasim, ju lutem, flisni me... Dhe tani janë arratisur nga gjykata. Pa tjetër pra, pa tjetër. Tani, nëse ne do të fusojmë gjykatën, unë thash që duhet marrë në masa... Dua t'ja japë avokatit fjallën, ju lutem, Bala, zoti Basha, të lutem, sepse vërtet avokati nuk arriti do të vinte në studio, po duke si ku për e ndëshkojmë që ende nuk ka marrë fjallën. Avokat, po, si e keni parë të gjithë këtë situatë të ndodhur në burgën e Burrelin dhe pas në atë të Peqinit në një kohë kaq shkurtër? Faleminderit Andre, më ratë parë, nuk e dije që pas kam marrë një asistente që ka në studion të uaj që matë ka konë time dhe agendën time. Me gjitha te, sot jetëm në vitin 2024 dhe për mos dalë nga tema. Duke qenë se jetëm në vitin 2024, mund të angazhojnë... Që ke vesh bukur, avokat, me orë florini. Kur do? Të lutem, bala, të lutem. Avokat, po.
Ky keni ftuar aty te një magazinier ku është trisë. Avokat, të lutem, pa shkuar në fyerje personale. Po jo, ma ti e nisë në magazinier të njerëz, në magazinier të njerëz. Të lutem. Shumë mirë. Avokat, po. Ti lëm etiketën me personale. Avokat, po. Andrej, lutem. Po, ju dëgjoj. Nuk jam në studio, sa ti avokati ka po dhe pret. Ju dëgjoj. Jo, pra se isha fjalën unë, pra mos. Andri Bala është koleg gazetar. E kishte me mua avokati, jo me ju, se ja ndërpreva fjalën. Ju lutem. Nuk e kisha me ju fare, unë. Kështu duhet të kërkoj falje, një. Të kërkoj dhe unë shumë falje. Po. Ashtu, përsa i përket orës time të Floridit, apo të Angjëllit, apo të Mbakrit, jo, të nuk me përcaktonit dhe pjusë e sini drejtu si prokurorisë posaqme. Të lutem. Jo, për se e kemë elekte tuaj apo jo, me jo, për pompozitetin që po më qasësh. Jo, për nuk thash se e ke antiligjore, për pompozitetin që po më qasësh. Ashtu, së drejti. Po. As ju një dhe as duat. Avokat, të lutem se do argëjmë kohën duke dhënë përgjigje për njëri tjetrin dhe nuk do flasim për temën. Po. Po nuk e kam shkuar për dhe ju më njëni shumë mirë. Ishte një keq kuptim, ishte një keq kuptim. Avokat, ishte një keq kuptim. Do shta e distanta, avokat, ndo njerë kryon pak zhurmë në komunikim. Fakti që ju nuk keni në studio. Ishte një keq kuptim, ju lutem, avokat. Vjojmë argumentin. Për të folur për qështë. Të kërkojmë djes, po nuk ishte lidhe. Mendova se mu qase personalisht. Dhe unë s'para lejoj që mu qase personalisht. Të kërkojmë Dami, për të folur për çështjen, duke qenë se jetojmë në vitin 2024, ka disa skema të cilat janë plotësisht ligjore dhe janë plotësisht të bashkimit europian. Problemi i droneve nuk është një problem, jo vetëm shqiptar, për është një problem që ka disa qasje, të pak të nga Republika Italiane, që përgjithsisht e kemi marë legislacionit, dhe mjafton që të angazhojmë ekspertët më të mirë të sigurisë, dhe ekspertë kriminalisti që mund tjetë në zoti Recepi apo zoti Thoft apo edhe personajet të tjetë të cilët janë edhe televizive dhe janë shumë kompetente në pikpamjen profesionale, mund të angazhojmë që këtë legislacion të bashkimit e Europian të apërshtatim me nevoja të Shqipërisë. Ajo që mund të regulohet në Shqipëri dhe që mund të behet shumë shpejt dhe par shumë kosot të teksuarat, rrath par mund të vendose rjeta të imta në ambjentet e aerimit, pra be fjalë për dronë, jo vetëm që të ndërnë që të fusin sende të paligjshme, por mund t'jene edhe dronët të cilët në përmbajtje të tyre të kene eksploziv C4, eksploziv plastik, apo eksploziv të në tepra, tritoria, por rrasës tjera, që mund t'jene të rezikshme për jetën dhe shëndetin e të parabëvosërve apo të dëmuarve një. Së dyti mund pa isen me teknologji infrared për të përcaktuar dhe për të mbrojtur dronet hyrse apo dalse, dhe së treti mund kjetë dhe dronet të tila ushtarake, me në teknologi të avancuar, për jo shumë të shtrejnët, për të vendosur në kontrol të gjitha dronet të tentativat e droneve, pra një dronë që të ndike dronet. Me gjitha të nuk zgjidhet me qështje të diskutimi, becoj që do të kjetë të shumë shpet një iniciativë, duhet që të kjetë një iniciativë të ministrisë të drejtsisë dhe të komisionit të ligjeve për të rritur sigurinë në bushje. Këto tentativa e Burelit dhe tentativa e Peqinit janë disa këmbana alarmin e të them, për të vendosur një legislacion dhe mbi të gjitha për të përafruar legislacionin e Shqipërisë me legislacionin e Bashkimit Evropian. Me gjitha të avokat, me ndoni që duhet ketë edhe një rishikim nga në ligjore përsa i takon përdoruesve të dronave, duke qënë se sot gjithkush është i lirë të mundësoj të sigurojnë një pajisjet të tjilë dhe të përdorë lirisht. Nuk di ta them pasaj, nëse sa personat të tyllet lëzojnë lirish një dronë. Por, sigurisht që mund të kjetë një përafrim të legislacioni shqiptan me legislacionin e bashkimit në Europian. Ne jetojmë të minis të katër, nuk ka mundësi dhe nuk ka mundësi që shqiptarët të pikin rotë. Rota është të shpiku, me atëm të ta dhim të rotullojnë. Në që do me thënë me fjallë të tjera, nëse vendet e bashkimit e Europian e ka nëzgjidhur një... Nëse duke të humbëm avokatin për shkak të sepsis të internetit? Është ligji nga Bashkimi Evropian, është miratuar në fillim këti viti, aty i ka të përcaktuar të gjitha mënyrat se kush ka të drejta përdorej, se si do të regjistrohet, shqitjet e gjitha. Kërja mjafton që të meren të e ligjë të përshtatet dhe të shkojnë komision ligjët, miratohet dhe vendos një regull që të identifikohet se kush e ka dhe kush e përdorej dhe për shfarë përdorej. Qimen të syri tjetit, jo traun të syri jonë. E di kush është problemi? Problemi është se në bugjet tona bët shadoloj zalamahije, i ferkimi dhoma nga një janë bërë një plus një,
pra dënuar që kanë pas një dhonë, kanë marrë dhe dhomën tjetër e kanë bërë mishës domani dhe 2-3 dhoma tjera dhe ta bëjnë ambient personal. Kemi parë të gjitha llojet. Ky shqetësimi, prandaj po them kryesisht, duke parë raste sporadike, ky shqetësimi më i vogël që mund qasemi te publiku. Pa. Pra, teknologjia po mund të flasë zoti Basha po, patjetër që duhet teknologjia, duhen masat parandaluese dhe edhe rregullimi legjislacionit. Por momentalisht për sa flasim, në të paktën historikisht kemi disa raste sporadike sa i përket. Rastet kanë qenë kryesisht individuale, avokatit mund ta thotë shumë. Kemi raste sporadike, flasim për dy raste të kapura dhe të evidentuara, por çfarë na siguron që nuk ka tentativa të tjera të cilat kanë përfunduar? Jo, droni po ka hyrë, droni ka. Të vetme, to nuk janë dy raste. Nuk janë të vetme, më nuk janë të vetme. Ra, më fal, ra, droni në burrë. Patjetër që nuk është problemi vetëm i burrëve, por duke qenë se pas informacioneve drejtanishme, në peshin u kap sepse u shtuan masat e sigurisë dhe u porositën punonjësit, se më duket se ishte edhe një pyetje se si u konstatuan këto dy. I pari ra. Pak në si pas informacione, ra, po. Mund këtë humbër valet, mund këtë kaluar, mund këtë këtë pasu një penges, në Burelit. Ndërsa, rasti i Peqinit, e kanë konstatuar punojësit... Edhe rasti pistoletës në Peqin që u tha që hyri me dronë, doli që më mbrapa, pasaj nuk ishte hyri me dronë. Se si... Por që dronët janë bërë rrezik për institucionet e sigurisë, edhe përfshirë dhe këto i EVP-t, është një rrezik. Që është koha që të merren masa për gjitha llojet e institucioneve, edhe spaku duhet të ketë mjete antidron. Po. Duhet ketë, është mjetë, po pra, prandaj janë këto episode të cilat na bëjnë të rikthejmë vëmendjen tek siguria në Burgje, zoti Basha. Kemi hidrocentrale, kemi çdo. Jemi në fund se një pjesë e emisionit shkoi edhe me debatin. Do doja që të falenderoja së pari nga lidhje drejt për drejta që kishim zotin Bejo dhe zotin Hoxha avokatin. Faleminderit shumë që ishit me ne në këtë komunikim të drejt për drejt dhe herës tjetër edhe më gjatë në studion ton, por për efekt të dinamikës së bisedës. Jo gjithmonë aktualiteti është në dorën ton edhe merë tjetër dinamik. Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit, ju përshëndesim. Faleminderit, ju përshëndesim. Edhe juve, Zoti Basha, koleg. Faleminderit shumë. Ne të kishim dhe të ndanim këtë diskutim bashkë në studion. Ne do ndalemi shumë shkurt në reklama që ndërrojnë me ne, sepse kemi të tjera tema me ndjeshmëri shumë klarë për diskutuar sot.